të cilave ishte edhe trafiku i organeve. Midis opozitës së re parlamentare dhe gjithashtu edhe mazhorancës është gjetur një farë kompromisi për të ngritur një komision përbashkët, teksa nga opozita parlamentare kanë qenë në këtë komision pra si antar Edmond Stojku, Elena Xhina dhe gjithashtu Mysti Murizi, teksa zotin Stojku kam kënaqësinë ta kem në studio për të diskutuar të gjitha këto zhvillime. Zoti Stojku, faleminderit që jeni me ne në studio. Do doja ta nisim pikërisht nga ajo se çfarë është bërë ditën e sotme për të ndalur tek ajo punë në fakt e cila në një farë mënyre ka patur edhe diskutime nga ana e opinionit publik. Është bërë sa duhet punë, po themi, për ngritjen e një komisioni dhe çfarë mund të arrijë ai deri në fund? Është bërë, do të thënë, është një nismë e mazhorancës për të gjithë të thënat e Dik Martit, që kanë vite që janë thënë. Pra, një komision po i tillë është ngritur para një viti dhe në Kosovë, po parlamentar, sepse si dim, Dik Marti është parlamentar europian, pra nuk është institucion penal ose civil që mund t'japi dënime ose të faktoj të vërteta. Ka dhënë opsionet e veta, është politik dhe një kohësisht përgjigje jonë në këtë rast është po përsëri politike. Pra, është marë raporti i Dik Marti dhe mbi atë raport është ndërtuar një kaos, një objekt për ndërtimin e një komisioni i cili, fakt mbledhës, pra nuk është komisioni i cili do të ndjeki ngjarjet, do të ndjeki ata që kanë ndodhur, pra në institucionet tona publike, legale, historie e Dik Martit, e cila është, po themi, gjykuar, është mbyllur bile si proces gjykimi dhe ne jemi të bindur bile në pozitivitetin e gjetjeve të derisoqme, të cilat janë të faktuara dhe dokumentuara. Ne do të mbledhim këtë dokumentacion dhe do të bëjmë një raport për mbledhës, një rezolut në fund fare të parlamentit shqiptar për këto të thëna, për këto ngjarje. Zoti Stojku, nga do të nisë puna juaj në këtë komision, ose si është e shtrirë në kohë? Për shembull, do të shkoni tek shtëpia e Verdh, keni menduar të flisni me dëshmitarët, të cilët kanë patur ato se çfarë ka ndodhur kanë parë dhe e kanë përjetuar fatkeqësisht ato se çfarë ka ndodhur në Kosovë, do të lëvizni jashtë vendit, pra na sjeroni pak më tepër se si do të funksionojë puna e këtij komisioni. Po ky komision nuk është komision hetimi në kuptimin e hetimit penal ose civil. Ky komision është thjesht komision parlamentar, fakt mbledhës. E theksoj këtë fjalë për të krijuar pikërisht atë ide për cilën është krijuar ky institucion. Ky komision. Dhe ky komision nuk do të hetoj askënd dhe asgjë. Hetimet janë bërë, vendimet janë marrë, dokumentacioni është përpiluar, gjërat kanë ndodhur, janë gjykuar dhe në fund fare çdo gjë është e mbyllur si proces dhe ne vetëm do të mbledhim dokumentacionin, pra ne do të bëjmë një dosier. E qartë. Roli i Lulzim Bashës gjatë kësaj periudhe do të shqyrtohet, pavarësisht se zoti Balla ka deklaruar se përgjegjësia e tij është morale dhe zoti Basha nuk do të hetohet. Zoti Stojku? Atë që thotë zoti Balla, unë besoj se zoti Balla thot vërtetën, se nuk e shtrëngon askush thot diçka që nuk është e vërtetë. Mendoj që është e vërtetë ajo që thot zoti Balla. Ne nuk mlidhemi, nuk kemi krijuar për të hetuar askënd, as individualisht, as në aspektin kolektiv. Prandaj po them, është një komision fakt mbledhës, që do të thotë, u morë nisma dhe u ngrit komisioni. U zgjodhën antarët e pjesës së mazhorancës, u zgjodhën antarët e pjesës së opozitës dhe u krijua një komision. Dhe ky komision që u miratua sot, parimisht, ne do kemi një afat deri në mars, që do thotë është rreth 3 muaj kohë, po, 3-4 muaj kohë. 3-4 muaj kohë, që do të thotë, ne akoma nuk kemi në tavorinën tonë të punës një program. E qartë. Mbi ecurinë e këtij procesi. Që do të thotë, në momentin kur ne do të marrim këtë program dhe ta kemi në tavolinë të detajuar, ne do të kemi mundësi që t'japim informacione më të detajuara dhe për median dhe për publikun. Ku do të çoni këto fakte që do i mbledh ky komision, me që nuk do hetoj, por do mbledh fakte, zoti Stojku? Këto fakte do vinë në parlamentin shqiptar. Pra, në bazë të këtyre fakteve, dokumentave fakt mbledhës, ne do të hartojmë një rezolut. E cila më pas do të shkoj? Përmbledhëse, e cila më pas do të jetë parimisht, kjo njërë do të jetë për parlamentin shqiptar. Pastaj, kudo ku kjo të nevojitet,
qoftë edhe në gjykatën speciale të Hagës, qoftë edhe po them në Parlamentin e Kosovës, qoftë edhe në Parlamentin Evropian, pra kudo ku kjo të nevojitet. Sepse ne nuk duam në mënyrë kategorike të bëjmë një gjë të dytë që ka ndodhur një herë. Pra të mbledhësh gjithë dokumentacionin, kur organet ligjore, një punë që është bërë një herë, ne vetëm do t'i mbledhim, do t'i grupojmë dhe do të kemi një dosje, dhe në bazë të kësaj dosje, e cila e miratuar pastaj nga një organ, nga një komision parlamentar, do të ketë, po themi, ata aspekti ligjor të grupimit të gjitha ngjarjeve që kanë ndodhur, të cilat do të faktojnë, me të madhe e them këtë, luftën çlirimtare të ushtrisë shqiptare të Kosovës, e cila nuk ka qenë në asnjë moment të paktën në territorin shqiptar, një luftë e cila ka thyer rregullat, një luftë e cila ka kryer krime, që ka bërë veprime kriminale, domethënë ne po mundohemi të bëjmë pikrisht atë që ka ndodhur deri tani, vetëm ta bëjmë në fakt me dije si parlament shqiptar. Zoti Sojku, keni një afat kohor në të cilën do të shtrihen hetimet se dakord që lufta ka zgjatur nga marsi, po themi, nga viti 1999 ose gjatë këtij viti ka qenë periudha më e vështirë, po do të shtrihet edhe më herët në kohë që kur kanë nisur, nëse mund t'i quajmë ato përplasjet e para nga Serbia? Atëherë çfarë ka ndodhur në territorin e Shqipërisë, si ngjarje të dokumentuara, të analizuara, të gjykuara, të përfunduara, në cilën do periudhë që tjetë ne do të ambledhim si dokumentacion. Pra është vetëm për teritorin shqiptar? Është vetëm për teritorin shqiptar, dhe kjo është vetëm për të thënë që Shqipëria s'ka shërbyer as si vend torturash, as si burgje për UÇK-n, as si vend ku janë ekzekutuar, domethënë për të mbledhur pikrisht ato fakte të cilat janë të vërtetuara njëherë si ngjarje pozitive në luftën çlirimtare të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Do të thoj ku duke qenë një çështje kaq e ndjeshme dhe sigurisht nëse raporti do të jetë në favor të ish-kreve të UÇK-s, mund të quhet një punë e mirë e parlamentit shqiptar për shkak të ndjeshmërisë publike që ka kjo çështje edhe nga ana patriotike. Pati dakordësit me njëherëshme nga opozita parlamentare që ju të tre pra zoti Murrizi, zonja Xhina dhe ju jeni përfaqësuesit këti komisioni, apo ka patur edhe ligjvënës të tjerë që kanë shprehur dëshirën për dhënë kontributin e tyre si antar të komisionit? Por në të vërtet, komisionet parlamentare bëhen gjithmonë pozit-opozit. Jo, brënda jush a keni patur dakordësi se këtë e kuptoj, sigurisht. Brënda, ashtu, si që janë zgjedhur brënda pozitës, ashtu janë zgjedhur dhe brënda opozitës. Brënda opozitës është zoti Murrizi, që dihet që është një zë, do të thënë, vërtet i fort parlamentar, është zonja Xhina që është një profesioniste në fushën e të drejtës, është zoti Roshi që është mjek në profesion dhe profesor në këtë profesion, jam dhe unë po prap mjek në profesion. Që do të thotë, në të gjitha aspektet e shqyrtimit të dosjeve, ne kemi zgjedhur specialistët e fushës përkatës, të cilët nuk do të gjykojnë, por vetëm do të monitorojnë, do të kontrollojnë pikrisht faktet e ndodhura në këto dokumentacione të përfunduara, të mbyllura. Vërtet vlen shumë ta theksoj kjo. Ne nuk do të hetojmë askënd, s'do marrim në pyetje askënd, as individ, as grupe individësh. Ne nuk do shkojmë në vend ngjarje të bëjmë matje, të bëjmë, pra ne jemi komision parlamentar. Jo, sigurisht. Ne do shkojmë në institucionet publike, patjetër. Ne jemi një komision parlamentar që do shkojmë në institucionet publike shqiptare, ku ngjarjet të cilat janë gjykuar, janë nxjerrë konkluzionet, ne do mbledhim vetëm dosjet të cilat kanë përfunduar. Ndoshta mund duke si batut, zoti Stojku, po edhe këtu shikojmë që jeni pra deputet që keni dalë nga Partia Demokratike, si që është zoti Murrizi që nuk do gjë mandatin, jeni ju që keni dalë nga Lëvizja Socialiste për Integrim, pra duke se për DLSI po japin kontributin e tyre në këtë komision parlamentare, dhe pse mund të mos jenë dakord me mandatin tuaj. Atëherë, para s'gjithësh, ne jemi shqiptar në identitet, jemi shtetas shqiptar, vërtet i kemi përkitur forcave të ndryshme politike, pozitare ose opozitare është e parëndësishme kjo, në rastin konkret ne jemi deputet dhe kemi një kontribut për të dhënë në parlamentin shqiptar, kontribut i cili shtrihet në të gjitha fushat, që nga legislativi, po them edhe këto të komisionet parlamentare dhe çështjet e edukimit popullatës, pra parlamenti nuk ka vetëm një funksion. Vërtet konsiderohet si pushteti legislativ, po funksionet janë disa, janë të shtrira edhe në kohë, edhe në plane. Do të thonë, në një farë mënyre, përsa kohë ne përmbushim detyrat të cilat na cakton parlamenti, e parëndësishme është përjardhja jon ose identiteti jon i mëparshëm politik.
rëndësishme është që ne sot konsiderohemi deputet parlament shqiptar, opozitar në këtë parlament, dhe bëjmë ato punë për cilën normalisht na është ngarkuar. Zoti Stojku, keni një agjendë paracaktuar deri në këtë moment, ku do të jetë, po themi, mbledhja e parë, pavarësisht se kam përshtypjen duhet bëhen online për shkak të rregullave të pandemisë? Nuk është çudi që të bëhen online, por ne kemi dhe salla të mëdha ku grumullimet deri në 10 veta lejohen. Ju jeni më pak se 10 gjithë bashkë. 7 vetë. 7 vetë, po. Dhe sa jemi 7-8 në 7-8 vetë, 4... Në më thënë, ne jemi 4, ato jam, 9 jemi atëra. Saktësisht, po. Saktësisht jemi 9, që do të thotë jemi brënda limitit të normës numrit të personave që mund të grupohen në salat mëdha, salat mëdha ne kemi në ambjentet e kuvendit, mund të mlidhemi krejt kollaj që diskutojmë dhe aty duke mbajtur ato rregullat e komunikimit, siç i ka përcaktuar komiteti ekspertëve. Kaq besoj për të çështje, sqaruar zoti Stojku në ato se çfarë do të ndodhë, megjithse edhe në vijim ju apo të tjerë përfaqësues nga majoranca mund t'ju kemi për të na folur edhe për gjetjet dhe për rezultatin. Duhet ndalemi tek një pikë tjetër, ne patëm një bisedë private para disa ditësh në lidhje me mënyrën se si janë festuar 28 dhe 29 nëntori në Shqipëri. Ju privatisht më shprehet pak nësin pra që keni mbi mënyrën se si po përkujtohen të ata cilët kanë rënë për lirinë dhe për pavarësinë e vendit, pra edhe të këta personazhe që ne i kemi këtu në ekran e kanë përkujtuar, ndërsa ju më thatë që paradës si tuaj kanë ndërtur gjakun për lirinë dhe nuk keni po themi një vend si që duhet të kenë ata që janë pasardhës të heronjve. E sqarojmë. Unë vi nga një familje e mardhe, nga qyteti Peshkopis, rreth Idibrës, gjyshi im është dëshmor, familja, shtëpia ku unë jetoj, shtëpia ku gjyshi ka dhënë jetën, shtëpia Xhaxhait është bazë luftës nacionale shqiptare, të dy xhaxhallarët kanë qenë partizan në brigadën e 18 sulmuese, pra kemi një historik të lidhur me luftën për hir të vërtetës. Këtë e bëjmë më tepër si jo si analizë, po si konkluzion të këtyre viteve të fundit të pas 90-s që çuditërisht në varrezat dëshmorëve shkon gjithkush, ndoshta ata që duhet të jenë prezent. Po kush ndalon zoti Stojku? Jo, ne vet absolutisht askush nuk na ndalon dhe ne vet i bëjmë rregulla të cilat në porosin në dijenin time janë lënë porosi nga të paraardhësit tan. Shumë baba im ka vdekur u bërreth një vit e gjysëm dy, porosi krete veçantë, më thonë, mos haroni ditën kur gjyshi juaj ka dhënë jetën për këtë vënd. Që do të thotë, ky nuk është shqetësim më tepër, por unë mendoj që politika, pushteti, në i mënyrë ose tjetër, jo në rastin tim, se në rastin tim unë jam deputet dhe ndoshta jam një zë që dhe dëgjohem dhe e them. Dhe ke mundësi bashkëpunimi për të organizuar një seminar. Nuk është teoria thjesht, ai 5 maj me ato 5 kokrat e mollëve për në përpjata në për familjet të dëshmorëve, po të gjej mundësinë realisht të bëj respekt për të gjithë ata që konsiderohen sot mbas të ligjit dëshmorëve të dhëut. Pa dallim, domethënë, jo vetëm financiare, zoti Stojku, edhe nga paraardhësit tuaj, nuk e di, dëshmorët e ADU-t, pasardhësit e tyre përfitojnë diçka. Në atë kohë kam pas një përfitim i cili ishte përfitim mujor, për mendimin tim ishte më tepër simbolik se sa. Në atë kohë keni fjalën në diktaturë. Po në kohën e diktaturës. Para viteve 90. Para viteve 90. Po. Ndërkohë që tani janë hequr, nuk ka. Të them të drejtën, nuk e di sepse parimisht të që brezat largohen dhe nuk është se kjo trashëgohet dhe shkon brez mbas brezi. Gjithë historia është shumë e thjeshtë, serioziteti me cilin individ që vërtet sot janë në pushtet dhe në qeveri, shkojnë përballë monumenteve të çlirimit ose të lirisë vendit ose sakrificës supreme që kanë bërë të parët tanë, është një seriozitet që shpesh herë, domethënë, kur unë të pak të në shohë, ose ne që parimisht jemi pjesa ati kontingenti, rime shohëm pak si me çudi, dhe më thënë. Nuk janë ata që duhet jenë për balë këtyre monumenteve, po janë kretë njerëz të tjerë që në i mënyrë ose tjetër, janë distancuar, kanë bërë deklarata kretë ndryshme gjatë jetës tyre politike, dhe bëjnë po prapë bëjnë shohën e radhës i cili për mua nuk është asnjë normal. Edhe një pyetje të fundit të kjo temë përpara se të kalojmë pak në fund edhe për politikën, ju përmendët pak më parë babain tuaj dhe nuk e di në këtë debatin mes 28 dhe 29 nëntorit për çlirimin e vendit. Familjet e dëshmorëve dhe pasardhësit e tyre janë të përfshirë në kuptimin edhe ata si politika, dikush feston një herësh edhe ngritjen e flamurit pra pavarësinë edhe çlirimin e vendit apo janë 28 pavarësia dhe 29 çlirimi?
Atër, të pak të ne, që kemi një moshë caktuar dhe i kemi festuar këto dy festa gjithmonë, i kemi festuar si 28-29 ndori. Po. Që do të thotë, kemi konsideruar 28 ndorin ngritjen e flamurit, dhe 29 ndorin e kemi konsideruar si shqirimin e vendit. 24. Në fakt, në bazë të informacioneve të gjithë tyre viteve të postkomunizmit, unë mendoj se do të ishte mirë që kjo gjë të lihej në dorë historianëve. Ne kemi historian shumë të zot, shumë të mirë, dhe një konkluzion që e pash një ditë në Zgabohem, ishte një dialog mes historianësh në studio, konkluzioni që u arrit aty ishte shumë interesant. Me një fjali. Le të gjejmë dokumentacionin e largimit të ushtrisë gjermane nga Shqipëria. Që do të, kjo është nevojë, nuk është nëse rënë që të madhe. Po jo, ata e kanë të përcaktuar më mirë se sa ne. Ata nuk kanë interesa për 28-ën ose 29-ën. Ne mund të kemi interesa politike, ndërsa ata nuk kanë interesa. Ata e thonë vetë, ne jemi larguar nga Shqipëria në këtë. Se më tha një historiane që kisha para disa ditësh në studio që është larguar më 4 dhjetor Gjermani i fundit, kështu që debati hapet edhe më tej. Pyetja e fundit, zoti Stojku, fare kam përshtypjen me kaq shumë parti opozitare që po krijohen nga opozita re në parlament. Ju e keni gjetur një streh në të cilën mund të shkonin drejt 25 prillit apo karriera juaj politike të paktën për këtë mandat përfundon këtu? Atëherë fjala streh është një fjalë që përdoret rëndom politikën shqiptare, gjendet rëndom politikën shqiptare, gjithë synojnë dhe dikush arrin ta gjejë strehën. Unë kam vetëm një streh që është emri im, emri i familjes time, puna ime, puna e familjes time, personalitetet e karakteri im ndërtuar në gjithë këto vite të marrjes me politikë, po njëkohësisht edhe profesionale. Të mjafton kjo streh për të marrë një mandat tjetër pas vitit 2021? Nuk është as pak çudi. Faleminderit zoti Stojku që ishe me ne. Faleminderit. Kemi ardhur kështu në fund të kësaj hapësire të drejtë për drejtë, ishim me zotin Edmond Stojku, diskutuam në këto pak minuta tre tema të rëndësishme, pak reklama, rikthehemi pas pak.